Jemi rikthyer sërish në studio me që dashur, tani është koha të vazhdojmë me pjesën e debatit social, ku edhe sot si çdo herë kemi zgjedhur një temë të mrekullueshme për në diskutuar me panelistët tanë. Do të flasim se kush sakrifikon më shumë, sakrificat në punë, në dashuri, në biznes, në përditshmëri në përgjithësi. Për të diskutuar për këtë temë, sot e kam të ftuar një panel të mrekullueshëm bashkë me mua në studio, zotëri Bema Qastena, mirë se erdhët, shumë kënaqësi. Mirë gjej. Zonja Melihati Joniko, mirë se erdhët dashur. Faleminderit. Shumë kënaqësi. Si dhe në anën tjetër, zotëri Fehim Dragusha, mirë se erdhët, shumë kënaqësi. Mirë se gjeta. Si dhe Vanesa Sojeva, dashur mirë se erdhët, kënaqësi. Mirë se gjeta, Lërindash, kënaqësi. Si po ecin këto ditë për ju, zonja Melihate, sakrificat, treguat për para se të futeshim në bisedë që erdhët me sakrifica. Me sakrifica. Kuptova me kohë që do t'jemi kështu 2 me 2, edhe jam e bindur shumë që femna do thojnë që femnat sakrifikohen. Veç se fillum. Po, veç jam shumë kërështarë çfarë do thonë mashkujt. Vërtet kam përvoj shumë, për shkak moshës kam përvoj shumë, kam pas takime shumë me njerëz e kështu dhe familje ku jetoj, kur e si e re, kam qenë familje ma të gjerë, kam pas njerëz tjerë në familje, dhe po me ndryshimin e kohës ka ndryshuar shumë gjëra dhe si për kufizim kisha me thonë që sakrifica është kur dikush bën diçka me mund pak më të madh për dikën tjetër. Po sigurisht që ma vonë do të flasim se aty është një lloj kufiri. Duke analizuar këto 2 ditë që e disha temën, vërtet mendoj, jo pse që unë kam punuar edhe për drejtat e grave në qendrën për mbrojtjen e grave e fëmijëve, kam provoj shumë, trajnime shumë, jashtë, edhe me plot kompetenca tham që me gjithë këto ndryshime, sakrificat i bën më shumë femra. E that një përkufizim të sakrificës nga këndvështrimi juaj. Të marrim nga një përkufizim kështu personal nga secili, zotëri Fehim. Çfarë do thotë sakrifica për juve? Po tash në varet në cilin rrafsh mund ta rrojmë këtë temë. Normal që si të burri si të gruaja, domethënë sakrificat janë të dy anshme. Kuptojmë, sidomos tash kjo periudha e pas luftës, mendoj që sakrifica më e madhe është sot edukimi i fëmijëve, edukimi i brezave, se çfarë po lejmë pas, për dallim nga ajo që ka qenë më herët, ka qenë një sakrificë, por kanë qenë, domethënë, kanë mirë kuptuar njëri tjetrin. Sot kjo domethënë nuk po ndodh. Domethënë ndoshta njëra palë, si them tash, bashkëshorët mund të bëjnë sakrificë të mëdha, por nuk vlerësohet nga bashkëshortja ose anasjelltas. Mund të them që nuk duhet dorëzuar asnjëherë, për shkak se kemi një përgjegjësi të madhe mas pari para Zotit, pastaj para popullit. Zotëri Bebe, për juve çka do të thotë sakrifica? Si e përkufizoni si fjalë? Për mua sakrifica mes burrit edhe gruas është e dyanshme. Vetë jeta është sakrificë. Për një familje mirëvillt do të sakrifikohet edhe burri dhe gruaja në shumë raste. Vetë çështja kryesore e një familje të shëndetshme është me prioritetin është edukimi i mirëfillt i fëmijëve. Ai është primar. Ndërsa në vazhdim të emisionit do diskutojmë edhe për çështje tjera, mirë po vetë martesa është sakrificë. Do e zgjerojmë, Po vetë martesa është sakrificë, sepse aty njeri gjatë jetës përballet me shumë sfida, të cilat duhet mi imposhtë. Për Vanesën, çfarë do të thotë sakrificë? Me secilin mendim paraprak, mendoj që sakrifica, për shembull, në qef nuk duhet të jetë një garë se kush po sakrifikon më shumë. Mirë po duhet të jetë një lloj mirëbesimi, një lloj mirëkuptimi mes çiftit, sepse kur sakrifica bëhet në bazë të dashurisë për dashurinë, çdo sakrificë sado e vogël e ka peshën e madhe. Edhe mendoj që është e dyanshme sakrifica, siç thanë edhe panelistët e tjerë, sepse mendoj që burri sakrifikon në disa mënyra tjera dhe gruaja në disa mënyra tjera. Edhe unë e ka shumë kurioze si zonja një fjalë me pas se çka kanë me thonë mashkujt këto, çka sakrifikojnë. Mirë, po ndalim pak më shumë te kjo pjesa bashkëshortore, për shkak që u përmend edhe pjesa e edukimit të fëmijëve, sakrificat e ndryshme, ndalim tek sakrificat emocionale që mundën me i pas gratë.
sakrifica tjera sa i përket aspektit financiar, ekonomik të burrat, që të ndalemi në aspektin familjar, bashkëshortor. Unë me folja. Kjo, për me përkufizua dhe matutje sakrificën, e di një po përmendim edhe në tash që është shumë rëndësishme që ndikojnë disa faktorë. Sa është personaliteti dikuj i gatshëm me sakrifiku, edhe sa e kupton mirë ato, edhe sa është i ndërtum, se çfarë përvojë ka. Nëse duhet me thonë diçka për veti, për secili për veti, unë besoj që jam sakrifiku mjaft, ashtu kujtoj, unë ashtu kam jetu edhe jetoj, vazhdoj, njësoj, po unë kam shumë dëshirë me bisedu në shoqëri si është situata, ajo si është situata të une, ose të njeni për panelistëve, kanë pas disa faktorë, ose kemi disa faktorë që kanë ndiku. Unë, për bashkëshortësi, nuk kom sakrifiku, për shkak se burë jam ka punu si psikolog, edhe gjithë unë jam pedagoge, gjithë kemi gjithë gjuhë për bashkën, mili ka pas raste kur a im ka thonë, ati, s'ki nevoj që ka të shumë, po unë jam, si ti për kom konstatu edhe në familjen teme në 5 fëmijë, unë jam konë në gatshme, nëse një punë duhet mi kry, unë kom vrapu vetë, unë e shotë që nuk është e gjesti ma i mirë, të ja kom bo vetit, ma si që kjo bënë. Deshta me përmen, shumë faktorë ndikojnë. Sakrifit, dikush ka gatishmëri, dikush nuk ka gatishmëri. Po ma e mira është në bashkëshortësi, kur të dytë kanë mirë kuptim, për shembull, unë edhe kur jam sakrifiku, kur burri jam se kalon pa vlerësu, pa thonë sa e mirë kjo. Këto përmeni, jo mu lavdru, po përmeni që fatkeqësisht nuk e kom pa të familjarë të mi të tjerë. E kom pa vllavi jam nuk ka thonë të më dur gjithë rusë që ki bo kështu gjellën, sa u sakrifiku ajo e krej, se ka pas fort, se ka vlerësu shumë, jo se ka vlerësu punën, po se ka di që edhe që ajo është e bukur për mjerujt bashkëshortësi. Sa për më përgjithësi, kështu i përmeni shumë faktorë, ndikojnë edhe sot vazhdoj të sakrifikona, edhe këtu e marrë me sakrifica. Me sakrifica? Jo, nuk është ferë, po jemi shumë, për njëra shumë rahat edhe beflasë, se buria më është pak smut edhe mirë, po ka shumë mirë kuptim. I thash edhe unë si për shemë desh, me thonë, po, atin, ku mujtë me nejtë me ty e me s'me shku, jo, shko. Që to janë mirë kuptimet në bashkëshortësi, që ta edhe nëse sakrifikohesh, një është mirë, ta letësojnë sakrificën. Pas shëndet, po e përshëndesim prej studios dhe tashë. Zotri Fem, në aspektin fetar, sakrifica bashkëshortore mes burrit dhe gruas. Po kjo është, si të them tash, përgjithësit janë të mëdha, por nuk janë do me thonë kur të flasim të bashkëshortja dhe bashkëshortja, për shkak se si pas parimeve islame, bashkëshortja është përgjithëse për edukimin e fëmijëve më shumë se sa bashkëshortja, se sa baba në këtë rast, sepse burri ose bashkëshortja është përgjegjës për me siguru, do me thonë familjen, aspektin financiar, gjitha këto. Mirë po, ato as pak nuk mungon shpërblimit e Zotit kur gjithë atë mund që e bën bashkëshortja gjatë ditës, gjatë punës, 8 orë, 10 orë, rruga, sfidat, bashkëshortja këtë shpërblim e fiton duke e prit, do me thonë në shtëpi, bashkëshortin e saj me fjalë të mira, me fjalë të bukura. Çështja tjetër që është shumë e rëndësishme sot, sepse sot të rinjët dhe të rejat nuk mendojnë me fjalën martesë, do me thonë krijim të një familje, po më shumë është një trend, do me thonë të ftohet një numër i madh, që duket se kush po martohet. Mirë po, ajo martesë në shumë të raste nuk po zgjat. Cila është problemi? Për shkak se fjala bereqet është dëgjuar edhe herë, është fjalë gjuhës arabe, që nënkupton se sa ma e thjeshtë jetë martesa, aq më shumë është aty bekimi i Zotit, bereqeti i Zotit, sepse në të kaluarën baballarët tonë nuk kanë pas këto kushte të mira siç ne sot i posedojmë. A më kanë pas atë bindje që me momenti kur i është bërë për hajër që e grua që e bashorte, e ka marrë si emanet, edhe kanë kriju familjen, e kanë mirë kuptu njëri tjetërin. Edhe pse të aspekti fetar jemi shumë larg, po thashtë për shoqërinë tonë këtu në Kosovë, sepse po mundohemi të barazohemi
të timit të barabartë, në momentin kur ndrohen pozitat, atëherë automatikisht po i shohim edhe pasojat. Po i shohim pra tash ne kemi këtu edhe juriste, por përdesa Zoti ka zbrit librin e shajt Koranin, ai din më së miri se cilat janë obligimet e bashkëshortit dhe cilat janë obligimet e bashkëshortës. Unë më shumë mundohem që me të rit me i këshillu dhe me bisedu me ta që nëse në një martesë ekzistojnë elementet për me kriju familje, nuk duhet tash më marrë se nuk mund të alo karierën e të kryoj familje. Se në momentin ti pastaj kur dëshon të kryosh familje, nuk qëndron më shëndeti. Prandaj jemi futur në një farforme në punët e Zotit, tu mundu me gjetë arsye edhe me shty krijimin ose lindja e fëmijëve që ne sot po shohim një krizë të madhe. E para, shpërngulja, me dëshirë pa dëshirë, secili sot ka zgjedh, askush nuk mund ta ndalë askënd. E dyta, që pi themi ose po i thonë do të më pyet burri dhe gruaja, a i kemi rendet apo nuk i kemi rendet për me kriju familje. Unë mendoj që bereqetin familje ose një shtëpi pa fëmijë nuk e ka atë aromen e familje, sepse sado që punon baba dhe nana, prapë shtëpia i takon fëmijëve. Ai zëri i bukur i fëmijëve që lozin brenda, kur të mungon familje tona, pastaj e kam një frikë që do të hapsojmë keq me kalimin e kohës, siç po ndodh në vendet e tjera të Bashkimit Evropian. A më e bo një pyetje? Po, Mande harroj. Patjetër. Jo, kuptova shumë mirë dhe i kam shumë gjana të qarta, po me këto ndryshime të mëdha, kur e përmendet që edukimi i fëmijëve i takon nanës, edhe unë mendoj që i takon edhe nanës, po jo vetëm nanës. Se baba ka rolin e vetë, edhe për edukim, edhe për mënyrën se si i qaset fëmijët. Po më interesant tash, a ka ndryshime të ju, a parashirin edhe këto ndryshime që përbojnë që për jetë shoqëria për para, për mes me alon këtë barën grus për me eduku fëmijët. A ka ndryshime, se të na ka ndryshime, të na që jemi ma pak fetar, si dish me thonë. Jo, unë mendoj që ne jetojmë në njëjtin shoqëri. Kur themi ju dhe na, unë nuk mendoj që duhet t'i ndajmë. Jo, gabim, këtu kërkoj falje. Mirë po, atë që e përmendet ju, që thatë edukimi i takon nanës. Unë nuk mendoj që i takon vish nanës. Që aty ndryshimi, jo që më bëj ndarje fetare, po tash që ka zhvillu, që ka jetë shoqëria për para, ka ndryshu gjanat. A parashirin edhe këto mendimet e ju janë ndryshime? Ne do më thonë, fillimisht feja i ka rregullu shumë bukur këtë gjëra. Kur them i takon nënës, nuk do të kupton që veç nëna ka përgjegjësinë se dikush duhet ta siguron ushqimin, veshmbathjen, qiranët gjitha. Por nuk është edukim, për shembull, kur nëna i ka mundësitë materiale, nuk punon dhe çon fëmijën në qerrë. Për shkak se Zoti çata ka thujë, do më thonë, kalon nën, më uqujta e nën dhe më eduku fëmin. Nëse punon, është një arsye, po edhe psikologët po tregojnë që deri në moshën 5 vjeçare, fëmiu ka nevojë me qenë afër nënës dhe me fituar pjekurinë e tij, qysh moshën 5 vjeçare. Po. 5 vite, do më thonë, duhet të jetë afër nënës. Tash na kemi sot çerdhe, kemi qëndrime ditore, ku kanë ose nuk kanë arsye që fëmijët atje. Elementi i dytë pse po ndikon kjo negativisht te edukimi i fëmijëve është se del me pi kafe dhe fëmijë si gjun aty një telefon afër, një iPad, edhe ai ka me lu aty, kështu që unë shoh këtë një pap përgjithësi madhe. E treta është për shembull shkollimi fillor, pastaj me telefona shkojnë ose me gjëra si të themi që janë të prehta, ose kemi pa edhe në media rreziqet që kanë ose brenda shkollës, nuk është instituciona që mund ta edukojnë fëmin tonë ose timin. Ato mund të shkojnë, domethënë, të kryjnë disa lëndë, disa nota, por edukimin primar e merr te familja. Në fakt që ndëri ka një herë, po s'po duhet marr shumë minuta. Në atë rast është mirë t'i ndojnë edhe burri dhe gruaja. Po duhet do përgjithësit. Deri në 6 vjet që po thuhet se qerdhja. Unë mendoj, unë në profesion pedagoge, por shumë këtë jetën gazetarie, tonë jetën e kom qunë për qerdhën e për shkolla. Edhe kom vrejtë, se unë kom bo emisioni special, fëmijët e qerdhe dhe fëmijët që rritën në shpe. Ajo në shpe ka atë ngrohtësinë e vetë kritika. Po pas socializim, që a i duhet mu ballafaqu edhe mu sfidu edhe a i mu sakrifiku, me ja dhoni një sanë në dorë, mu mësu mi qelë vetë me bo. Për ato për thëmë, në këto raste, nështë është mirë,
u kombinu edhe baba, edhe nona, edhe qerdhja. Kombinime do më thonë. Ja 3 orë shkon qerdhe, që aty pak e socializohet, po nuk i mungon edhe dashuria e prindit. Edhe e babes, në atë aspektin e vetë, vazhdimisht çfarë tipa e. Për ta përkufizu këtë në aspektin fetar, se nuk du t'ja marko në të panelizët e tjerë, është që të çështja e fëmis, fillimisht diskutohet dhe një kapitull tjetër, zgjedhja nënës për fëmijën. Sepse në shumë të në rasteve, fëmijët, do me thonë, i trashëgojnë dukurit ose vlerat ose nëna është pasqyrë, se baba gjatë të ditës është në punë. Për këtë qëllim tregohet edhe në aspektin fetar që a ku me eduku fëmin apo jo, duhet me asgjedh nënën. Në të aspektin, ti si bashkëshort duhet ti kesh disa vlera se kënd ke pranu ta kesh bashkëshortë gjatë jetës. Sepse sot nuk është në rregull një grua shtatzën, do më thonë, konsumon alkoolin. Kur pa hitë feja, alkooli është ndaluar fetarisht. Kur të këshirën pasuat pastaj të zhvillimi fëmijës në barkun e nënës, ajo pin alkool, konsumon cigaren, vozit shpejt, do më thonë, po flasën me një kohë, sa do që të krenuemi që ka evolu, jo, o shëllimi se fëmiju vepron atë që është në shtëpinë e ti, pastaj emisionet që do më thonë nuk ka një përkufizim se çfarë i lejohet fëmijët me shequt e shtëpia dhe çfarë nuk i lejohet. Për këtë që do më thëmë që teknologjia sa është e mirë është edhe dëmshme, edhe po ndikon negativisht në sjelljet e fëmijët, në shprehje që ai fol në shkollë, ke rezultat i një telefoni që baba dhe nana nuk ka gisht në kohën e fëmisë të tij. Vazhdojmë edhe me zotrin Vebesa i përket kësaj pjesës sakrificave brenda familjes. Si që unë edhe në fillim thash, vetë martesa është një sakrificë. Unë me bashkëshortën time, tash i bëj 43 vite martesë dhe 4 vite për 79 që të njihëm, do më hanë kemi kalu për shumë sfida në jetë. Po. Mas pari, kur i kemi kriue, kur kemi në kalin vazhda e para, pasaj djali, pasaj vazhda tjetër, kanë qenë parafërt me mosh, edhe bashkëshortja punon, edhe unë punojsha, zoja din që atëherë qerdhët, mini kanë qenë qerdhë, vetëm ata që kanë qenë pushtetja, që s'ka pas qerdhë. Do më honë, për e aty hytë, ka qenë sfid mi ngrit 3 fëmijë. Po. Edhe tash në gjithë janë jashtë, edhe bashkëshortën e përshëndes e kam Los Angeles që një vitë. Tash e kam marrë green cardën, po. Edhe po, esenciale është një familje. Mos të pas zhurmë në shpikur. Familje time për shemë s'ka pas zhurmë kur. Se unë e urej arrogancën. Esenca është fëmin kur mos mi rrasë që përdorin shumë dhunë të fëmija. Fëmija do të më rritë normal. Edhe fëmija do të më pas liri. Shpaku në fëmijëve të mi u këmë dhonë liri kur që këmë kufizu kur. Edhe jem falimderues për Zotit që gjithë janë rrugë drejtë dhe të mirë. Për ndryshe me jetën jem ballafaqu edhe me skamje edhe me pasje edhe me po jeta është vetë sfidë. Gjatë këtyre viteve keni sakrifiku që të dy? Të dy të kena sakrifiku, sidomos bashkëshortja, mi ka eduku fëmin mënyrën më të mirë, edhe është shumë esenciale me pas të na thumë, zotëri nëse e din më mirë në aspektin fetar me pas gruën soj. Edhe për tregoj një barcelet që është me pas gruën hakikat. Vjen burri prej punës edhe e gjonë fëmin të qajtë. Del gruja, thot gruja që ka fëmija që po qanë, thot qysh që ka, thot ta ka rej, thot. Ta ka rej. Filoni këshia, thot, edhe del burri e thënë kryet. Po gruja që shsoj, kur vjen burri e gjenë fëmin të qajtë, thot, që ka që po qanë djali, thot qysh që ka, thot, në boni horë, thot, tu i sha njerëzit tu i, edhe me rjep 2 shuplake dhe shtim brenda. Ndeshta veç që më thonë që ajo është shumë e nësime pas gruën familjes mirë dhe gruën me karakter. Po edhe në sjelltas, apo jo? Edhe gratë burat. Po, pajtojmë plotësisht me mendimin që partnerja është shumë e rëndësishme në jetë, për arsye sepse mendoj që tiparet edhe gjonat trashëgohen nga partnerja, zakonisht për shkak që deshtëm, nana është ajo që merret më shumë me fëmijën, ndërsa sa i përket pjesës së sakrificave, unë jam pak e re në moshë dhe nuk më ka ndodhur me pas ndonjë sakrificë të madhe, po për mua është shumë e thjeshtë që një moshatare imja me pas të ndaluar me zhvillu jetën edhe karrierën,
kur nësë është lidhja apo ndë një raport martesor me dika. Pasi krejti përshëndetën bashkëshortët dhe bashkëshortët, po shfrytëzoj rastin me përshëndetë dashurin tam, që është shumë supportiv, edhe është njëri ndër mbështetësit e me më të mëdhenj, edhe mendoj që çdo ditë, do me thonë, të lidhjes tonë, mendoj që është shumë e rëndësishme mirëkuptimi edhe mirëbesimi mes njëri tjetrit. E sa u përket sakrificave, ne gjithë e dim që shumë gra në kohët e mëhershme kanë sakrifiku edhe më shumë se karrierën, e kanë sakrifiku edhe vetën. Shumë gra e dim që kanë qëndru pavarësisht dhunës edhe gjithë shkafi që u është bë, që është diçka shumë e tresht, që mendoj që kë ndryshime që sot nuk durohet dhuna dhe gjana që nuk janë në rregull është okej. Nuk po flasëm për shoqërinë tonë që i kime keq kuptu jashtëzakonisht shumë gjana, ku mendojmë që po civilizohemi e në shumë aspekte tjetës po degenerohemi. Mirë po kjo pjesa për mos me humb identitetin edhe me duru për shembull dhuna apo diçka, unë jam shumë pro që mos me vazhdu. Për arsye sepse cila do sakrificë që avlen nuk mendoj që asnjë femër në botë meriton me qëndru dikon me dhunë apo pa dëshirën e saj. Deri në cilën pikë mendon që duhet me sakrifiku? Ku është ai kufiri për mos me humbë ndoshta edhe vetën një formë? Po, për shembull, unë mendoj që unë nuk kom provuar ende ndjenjën e nanës, edhe pse thuhet që është ndjenja më e bukur në botë. Mendoj që nanat sakrifikojnë për fëmijët e tyre, siç përmendën edhe panelistët para meje, që ndonjë punë apo diçka tjetër, mirë po jo me qëndru me një shtëpi ku konsiderohesh rob, ku përdoret dhunë ndaj teje. Është shumë e thjeshtë Lorinda me vendos veten në pozitë të një gruaje që i ka përjetu ato gjana. Në kohët e mëhershme është e vërtetë që gratë kanë qëndru, që çdo qoftë. Mirë po tash mendoj që një person që vetëm një herë ka marrë guximin edhe me t'u afru edhe me ta ngrit dorën, është mjaftueshëm për me tregu që mund të më ndodh gjithçka. Unë jam shumë kundër dhunës. Nuk jam për me sakrifiku, sepse pas sakrifiku nuk ka kur gjë mendoj. Mirë po jo deri në atë pjesë ku me hub edhe vetën. Sepse pajtohem edhe me mendimet paraprake që një fëmijë që është i rritur në dhunë, një fëmijë që ka pa prindërit e vet agresiv, të paktën edhe nëse nuk bëhet agresiv, ka me pas trauma në tarmen. Këtë mendim e kam shumë kështu të fuqishëm edhe të rënjosur që është jashtëzakonisht keq një fëmijë që është rritur në dhunë, edhe me një shtëpi ku ka pas vetëm zhurma, bërtima, edhe nëse nuk bëhet agresiv, edhe pse shkenca thotë që disa prej atyre fëmijëve bëhen agresiv, unë nuk mendoj që e përfshin kjo 100%, mirë po të paktën ndonjë traumë, ndonjë stres i mbetet diçka. Është shumë e rëndësishme mënyra se çysh do me thonë edhe i rrisim fëmijët. Do me thonë, kjo fjala sakrificë është një temë shumë e gjerë, mirë po mendoj që do të me sakrifiku deri aty ku nuk humb identiteti. Sakrifica mes familjes edhe karrierës në të njëjtën kohë. Balancimi i tyre. Sa kërkon sakrificë? Patjetër që varet edhe çfarë punë bën, varet, janë shumë faktorë, po kam dëshirë me bisedu jo për raste individuale, sepse ato mund me qenë që më vjen shumë mirë kur flasin, që kanë mirë kuptim krejt, po na kam përshtypjen që na kemi nevojë me bisedu në shoqërinë tonë, cilë faktor janë që kanë ndodhur, kështu. Për karrierën që pëthu, është një shumë, mas pari me qenë e përgatitur, që ka do në me bo edhe kënë e kinë shpe, edhe a mund është ti t'ja dalish. E jo mi hi një pune, një karriere, pa e dit t'ja ki rrethana për mi dalin kryt, për mes me pas probleme shumë të mëdhaja, se pas sakrifiku pak kur gjës bëhet. Nështë është mirë në start, me qenë e përgatitur që dikuj ki i po. A disa shumë sakrifica dalin rrugës, dhe më thonë dhe të qëllimi. Une kam qef me përmen, se jo veç për mu, po më përgjësi, një sakrificë që e kom bo, që mos e kisha bo, tash të kisha bo, ajo ishte koha kur na u hapëm, kishim mundësi, edhe si gazetarë, me dalë jashtë, me mësu. Jo për, nuk për flasë për me shetit, ajo tjetër te. Po me pas trajnime, atin përvojat të ndryshme, se këtu kur kom punu me një qendër për mbrojtjen e grave dhe fëmijëve, kemi pas shumë gra që kanë përjetu dhunë, na imi marrë me to, kemi shku me pa qysh janë strehimore tjera, e qysh janë këto krej.
E une, dëshira aty me më rinjë, me mësu shumë, une, fatkeqësisht një fëmijë kam, 2-3 ndryshe. Edhe e kom lonë qiken, unë nuk o kom lonë kesh. Baba, aty edhe kanë qenë kunata, dikush o kujdes për ta. Por ato si a fali vetit, që unë në kohë, kur ka pasë e nevoj mas shumë ti, unë nuk kom qenë. Shka atje, shka atje, shka atje. Këto nuk e kisha përsërit, se njëri ka nevoj. Ta bëj edhe listën e prioriteteve në familje. Shka ka prioritet? Dhe t'i përmbahet. Edhe kur e bën listën e prioriteteve, me ndonë mirë shka fiton edhe shka hu. Në shpesh mashtrohemi që fitojmë t'i shka, e harrojmë që në atë rast mujmë edhe me të pru, me sakrificën edhe me hub dika tjetër. Sot rifejmë? Po, më thëmë, janë tema shumë të gjëra, gjitha këto, edhe pse minutazha ndoshta nuk e na jep mundësin me u përgjigj gjitha, por kisha dash me thonë që ka shumë nëna tona cilat nuk kanë mujtë me zhvillu karierën dhe nëse shohim nga ky prizëm i bjen që kanë qenë të dështuara, po asesi. Edhe para se të futem në studie përmenda se cila nënë jona ka qenë njëra për atyre që e ka siguru komplet ekonominë familjare, dhe ko nisë nga ajo që sot ekonomistët quajnë ato si ekonomi primitive, që kanë mojtë bakti, burrat që morë me bujqësi, e blektoria gjitha këtu, por e përmenda për shkak se nuk është e lehtë, do më thonë, nuk është e lehtë për ato nëna që 40 vite kanë qenë çdo herë, si mi thonë, me orare, me shkunë mëngjes, me mjel baktin, me ushqy fëmijët, pastaj një pjesë të saj me shit, me nxonë gjitha këtu, me sigurue, me përgatit drut për dimër, do më thonë, ajo që unë sakrificë dhe me plot kuptimin e fjalës Zoti i do këta njerëz, për shkak se nuk e kanë ngretë zërin, që me thonë unë du me jetu në qytet, se pak kanë qenë ta që kanë jetu në për qytete. Në fakt, për qytetarët, jetën prapë e kanë siguru fshatarët, se kanë orë babalarët me baktit e tyre dhe i kanë shit aty dhe i kanë ushqyet gjitha, normal me pages. E dyta, nga këto nëna burnesha, kemi do me thonë të fillu prej sakrificës se për shembull Fetë Umulli, prezenca e saj në protest, ose Gjev Ladrovci në luft, ose Shote Galica në luft. Këtu kanë qenë nënë që dikush i ka përgadit në aspektin kombëtar, ose që aty të përmen një gazetara kushe që tha nuk e ka prisha gjerimin, ka qenë agjeru shumë, do me thonë, se patem Fetë Umulli. Pastaj me pëlqeu dhe rasti i familjes nëna Ruki, kur tha që nuk du ta festoj. Pra, si kanë arritu pashku as shkollë fellore, as të mesmen, me përgadit dhe gjemë të tyre mu bu general. Kjo të regon që e kam poste ngulitur, që ke shku në fist huj, aje që asë më pëlqen të shqiptarët, ku kanë thonë ka zënë rob. Ti nuk e zënë rob. Ti e martu me një bashorte, ke pranu si partner tjetës, me ndërtu një familje, po në thëmë që këtu gra kanë ndërtu luftetare, këtu gra kanë lind burra që e kanë rujt këtë vend, edhe mund preku një insert i shkurt në Ruki se gjyshe me ka posur. Ruki kur tha, nuk kam dëshirë askush me ma uru për vjeturin e djallit, tha se vitin e kalum, ma kam pun jetur të dhe jem smu. E këtë ati vete ma që ka e vlad. Po du me përmanin sete se ta hombësh 2 fëmijë në luft, e ti thush kjo kom pa shkoll, ose në nësime që për shamu 40 vite, kur kum qenë në një ligjerat për anë shkollës pedagogjike në Sën Gallën, e pa ta përmend me sasi sa nëna ime kur është martu në 76-ën, deri në 2018-ën, do me thonë, kemi pas edhe një, do me thonë, bakti, por do me thonë, sa ka qenë sasia qumshtit, që me dur të saj, e ka mbjela të bakti, qka për mjë shy antarët e familjes, baba ka shku në universitet ka punu, do me thonë, kjo ka qenë sakrificë 2 anshme, për shka për mjë eduku 4 me 2 vajza që të gjithën me fakultet, me magistratur, e unë thëmë që nuk duhet që që tash karriera si kur sot, unë do më zotë duhet shkojnë fakultet. Amon, kur shkojnë fakultet, me nëci me kalu. Kjo është një deshtim tash, asta nuk pëdim qka pëdojmë. Nëse do me qenë kodër universitar, duhet me ngro karriken, duhet me ledzu edhe me kalu kohën në bibliotek e jo në për kafe. Pra ndaj për shta unë thëmë që kemi sot një devalvim të shkencës, një devalvim të edukimit, do më thonë shkohet,
për ta marrë një diplomë, po nuk kemi prodhim për atyre kuadrove. Kështu që prapë ma shumë e çmoj sakrificën e nënave në të kaluaren, cilat kanë prodhu, kanë eduku, edhe ai është kurorzu me qëtëlirinë e popullit tonë. Unë kam qenë një herë me një emision që ka qenë për të ardhur në keq mënyra se që shoshas një burr rreth moshës 40 e diçka vjeç, kur ka thënë që nëse nuk punojnë të dy partnerët në çift, ajo familje nuk është e shëndetshme dhe e suksesshme. Edhe ju kom kundërpërgjigj, domethënë direkt aty, edhe i kom thonë është shumë e tresht se me do e mos, je ka i ofendon krejt nënat shqiptare, cilat në pamundësi, nuk besoj që ka pas dikush që s'ka desht me u shkollu ose me u zhvillu në karrierë, po në pamundësi të asaj, ka mbet kështu si është, edhe pajtona edhe në vjen keq që nuk kanë mujt me u zhvillu, edhe është sakrificë jashtëzakonshme, që ka kanë bë nënat në të kaluarën që s'do të me u humbë asnjëherë ajo sakrificë, mirë po më ka pasur shumë keq që e ka cilësu familje të shëndetshme dhe të suksesshme një familje ku punojnë të dy partnerët, që për mu nuk është, do me thonë, me pas tërp, me thonë këtë gjanë televizion. Mendoj që kush i ka mundësit është jashtëzakonisht mirë si on, si shumë të tjerë që në të kalumën kam pas mundësi me studiu, ose të paktën me zhvillu karrierën, ju lumt. Bravo. Mirë po edhe ato që nuk kam pas mundësi, nuk do me thonë që nuk jam pjesë e familjes së shëndetshme, apo të suksesshme. Shëndetshme. Une jem gjeneratët 57, tash i kam i bëj 69 vjetë, edhe jem gjenerata me keqe. Mëj më thonë në aspektin politike, zoja din masat e dhonë shumë në gjarët e tëllët e nishit. Jemi gjenerata cila jemi sprovu me shumë të këshia. Unë e kom sakrifiku për shembull karrierën, shkaku i mbajtjes familjes e eksistencës. Zia din unë jem këngëtarë, këndoj edhe humor bëj. Kam qenë në shoqëri kulturore artistike deri në 87-ën. Në Kosovë kam pas koncerte për tërë Kosovën, kënë masat e dhënshme, na nxerën bëj punës edhe u duf mu marë me të një lloj pune. Kështu që me bashkëshortën time kemi punu dytë edhe jemi angazhu shumë, unë e kom bërë tregti njerë me cigare, pastaj me shumë gjëra tjera, me lokale, po i falenderoj Zotit edhe bashkëshortës time që i kemi ngritë fëmin, edhe prapë nuk jam, nuk jam pishman kurgjë që e kom sakrifiku karrierën për me ngritë familje. Keni sakrifiku karrierën për familje? Po, karrierën kur kam qenë në bilen 87-ën kom pas gjërimin në RTP, po pe aty në 88 që kom tërprej këndimin, pastaj dej pas lutës ka qenë pak u vuan mu hinë rrjedha, mirë po prap jam falenderos për Zotit që i kam 3 fëmijë bashkëshortën edhe që e bojmë një jetë të mirë dhe dinitetshme. I pashit me jetë gjatë. Faleminderit. Emiliata? Shumë tema u hapën. Deri nesër jemi këtu. Jo, ma kujtoj kolega, shoku këtu prezent, që unë jem koncentru shumë sakrificën mashkull femën, edhe nuk kom mendu jo lufta kjo, se ka shumë gjëra për të thënë. Nocion e gjërë, po. Shumë. Më kujtu një moment, të thënishin kur ishin protesta, edhe na ishin, unë isha nanë e re, shoqet ishin, kolegët krej. Na dhe pse ishim redaksia për fëmijë, u dushim me kujdestaru për shkak që ishin shumë sakrifica për familjen, se u dushim me najtë non-stop në radio. Gjendje gatishmërie. E kur nuk ka harroj, kom pas dhe kolegë fenomenali, përshëndes shumë. Ata e të njoftun edhe për ju, Martin Quni që ka bërë radio Kosova e Lirë, mandej Zenulla Lili shkrimtare, janë njerëz publik, shtu. Edhe ata ju të fëmijët e juaj. Më rëmë e madhë. Se kishim na në qenë në redaksis. Bëshim kusho, po kujdestari isha ajo. Që kjo është sakrificë që vleshtë saj shumë, edhe që, do më thonë, dalon a mashkull e a femna. Na jemi këtu, ju femna të shkoni. Se kishim obligimin a ma shumë. Ndaj fëmijës, ndaj nështë burrit, ose nanës, gjyshës, kënë ke milionin shpe. Nuk ishtë njësoj si ata. Për ndryshe, u përmend ajo edhe kufiri,
Me sakrificës edhe. A të flasim pak? Po. Kufiri, cili? Dhe po e përmbyllim nga një mendim të fundit me këtë, për shkak që u zgjerum shumë. Po, patjetër. Po vazhdojmë edhe me këtë pjesë, edhe vazhdojmë pastaj me këtë temë. Me ndëgju shumë, me ndëgju edhe me mësu shumë, sa guxon njëri me sakrifiku. Bile në trajnimet të ndryshme e quajnë edhe djegje, vetëm mbrojtje. Se nëse ndëgjon shumë ngjarje dhimbshme, edhe sakrifikohesh shkon çan, më kujtohet 9 kat kom hyp me që ushqim grave të strehuara që kanë përjetuar dhunën. Ajo ishte sakrificë e madhe shumë për mua atëherë, në kohë më shku 9 kat. Po nëse ato s'pi përmeni, po du mi përmend që njëri është shumë më i frytshëm edhe në sakrificë, më i dobishëm se bën sakrificë bën lamsh të madh. Bën sakrificë edhe përmene e bona, e hub vlerën. Po sakrifica e suksesshme mendoj që është nëse ti mendon mirë pse pi bën, kuj pja bën, më thonë, krit këto edhe e runë pak vetën. Deri aty sa ti nuk mërzitesh atë shumë, sa mësme qenë ma e dobishme për me vazhdu dite matutje. Sa të rifejmë një mendim të fundit e kompletojmë. Këtu u rando, më thonë, temat të ndryshme, edhe pse kishte temat të tjera që jemi informu paraprakisht, por normal, minutazha nuk i lena të për çfarë do më thonë, kemi secili me thonë diçka, po fillimisht kisha me thonë sepse në të kaluarën ka qenë nëse një familje i ka dhonë Zoti djem, është ndjem ma i lumtur. Kjo ka qenë një dukuri që mu gjithherë si fëmijë në zhvillim, më ka pengu pse do më thonë një babë është gëzu kur i ka lind djalë dhe jo kur i ka lind vajzë. Prandaj kisha dashur që për gjithë publikun me përmend një thënie profetike që pejgamberi më ka thonë, kushdo që ka 3 vajza, do më thonë i ka dhënë Zoti 3 vajza, i edukon ato dhe sillet mirë me to e ka merituar xhenetin. Nga kurreshja, shokut i thanë, po çka nëse dikush i ka 2? Tha edhe 2. Dikush i tha, po çka nëse dikush e ka vetëm 1? Sikur këngëtar për shembull, do më thonë njeriu mund ta fiton xhenetin duke eduku vajzat. Sot nëse shohim domethënë globalisht, në shumë të rasteve kemi ambasador, që për shembull në Brunei ku kam studiu, ka qenë ambasadore e parë në një shteti që ka përfaqësuar vendin në Francë, ka qenë grua. Kemi sot 2 presidentë të vendit tonë që u krenu domethënë edhe në Bashkimin Evropian që pak kemi në Evropë që shteti është udhëhequr nga një presidente. Ajo që po du më thonë që të punojnë shumë me fëmijët në veçanërisht me vajzat. Pse se feja e lejon edhe e stimulon që baba duhet m'ia do një hise vajzës. Që në këtë rast kur përmend edhe avokatja, kur ka dhunë për familje, ka plot raste ku vajza nuk ka guxim me marr hapin për me u kthy, me ndërpreqat martesë mundo se s'ka ku shkon. Ndërsa feja ja garanton një hise te baba, një shtëpi ose një parcel ose një banesë ku e ndjen veten të sigurt. Mendimi që po du me përmbyll me gjithë në fund është që nëse ne praktikojmë fen si duhet, askush nuk është i cenuar, as i penalizuar, po e ndjen veten edhe jeton me dinjitet, edhe nëse është i divorcuar. Sepse tani edhe në farforme paragjykuam ish ndo. E tash mustojmë valla që ndo, për vazhdo jetën qështu. Jo, nuk ka zot keqe. Është martu, është ndo, s'ka funksionu, vazhdon. Prandaj këtu janë të shumta në shoqërinë tonë, këto rezultate që në kaluarën kanë qenë prezente, po mos ta din kushia, mos ta merr vesh mësiti, mos bëhet kjo dhe në farformë pi bjen që pak kemi qenë fallc. Nuk po më. Prandaj lut Zotin që baballarët tonë, edhe unë kam 2 vajza, të punojnë shumë në edukimin, amin inshallah, punojnë shumë me eduku vajzat, edhe më plotsu kushte, ndoshta edhe më shumë se sa djemve. Djeshta vesh më ndërhy. Një procent. Tema vajzave tash. Një procent. Thatë që feja për ajo më pëlqej që e përmend, ka duru tortura se s'kam ku më shku. E feja ja lejon hisen apo? Po dhe ligji ja lejon hisen. Po ja që nuk japin, prandaj nuk e ka feja fojin. E ka baba fojin. Fajin, ata vetë e kanë qenë për lo, e kanë shkupuna deri aty, e kanë ligjin që im pronë. Mo, femra nuk dërën për eksistencë. Une, kur bojmë abet kështë jashtë protokollit, më rëndësishme është edhe femra dhe edhe mashkull dhe fëmit, më bëtë zot vetës. Në një, masi martesa vjen. Kur është i zoti vetës, ai mendon për gjithë shka dhe i planifikon pak më mirë. Më falë që ta... Rrëh vajzave që i përmende,
Unë i kam 2 vajza, edhe jem shumë falemderues për Zotit që mi ka falë. Edhe për mua, si vajza, si djali e kanë Njëjtë, më thënë. njësoj janë, po, edhe që është gabim të ne shqiptarët shumë një pjesë të madhe po foli, që për shembull nuk i trajtojmë vajzat edhe djemt njësoj. Për hisë e keni fjallë. Jo, Për tash po, e keni për gjithçka, djali është gjithë të na. Une, për shembull, me pas vajzë është pasuri e madhe, unë mendoj. Me pas vajzën është pasuri e madhe edhe gjithë ata që nuk i trajtojnë vajzat edhe djemë njësoj e kanë shumë gabim, unë mendoj, sepse vajzat jenë ma të dhimshme, sikur vajza për prind nuk ka. Se në mos bleqëri. Po e përmbyllim me këtë fjali, ju kam bërgjë edhe shumë, që edhe një bisedë tjetër pikërisht për familje. Ka dhëmshuri ma shumë për prind, ka për kujdesi ma shumë. Lëm ku shko vajza. Kush ka vajza po të nka. Natyra e neve mashkujve është ashtu na pak ma i marrëm gjonat ma njërë superfaciore ma peshkardishtë. Të ndërrum, po ju falenderoj shumë që gjetët sot kohë me qenë pjesë e emisionit fundjavë, di që kemi dhe shumë se çka të flasim, po shpresoj se të shihemi prapë edhe për tema tjera. Faleminderit. Faleminderit.